Përshëndetje, kemi mbledhur këtu sot për të dhënë një deklaratë se anëtarët e Këshillit Bashkiak të Partisë Demokratike dhe të opozitës nuk kundërshtuan buxhetin e vitit 2026. Përpara disa ditësh u miratua ky buxhet në Këshillin Bashkiak dhe këshilltarët e Partisë Demokratike dhe të opozitës e kundërshtuan këtë buxhet bazuar me këto argumenta. Së pari, 89% e buxhetit shkon për paga të administratës dhe shpenzime korrente, dhe vetëm 11% shkon për investime kapitale. Pra, ky buxhet shkon i gjithi për të paguar një administratë të fryrë me patronazhist. Në një kohë që së paku 40% e buxhetit duhet të shkonte në investime për rrugë, shkolla, kopshe, kanale, ujitse dhe kulluse, si dhe për çdo vepër tjetër infrastrukturore. Por buxheti i ri përveç përfundimit të disa investimeve të vogla, nuk ka parashikuar asnjë investim të ri. E vërteta është që në Bashkimin Berat paguhen shumë herë më tepër individ militant të Partisë Socialiste, të cilët as paraqiten në punë, por kanë detyrë vetëm të patronazhojnë dhe manipulojnë votën. Së dyti, edhe pse thuhet se kemi rritje të numrit të bizneseve dhe numrit të turistëve që vizitojnë qytetin tonë, të ardhurat që siguron vetë Bashkia kanë një rritje të papërfillshme. Dhe të tilla parashikohet jenë dhe në 2 vitet në vazhdim, ndërsa të ardhurat nga grandet e institucioneve apo shoqatave partnere janë vetëm 0.2% e buxhetit, gjë që tregon pa aftësinë e administratës së militantëve të Bashkisë për të hartuar projekte dhe për të aplikuar pranë këtyre institucioneve. Së treti, bujqësia është lënë totalisht pa mbështetje. Në funksion të saj janë lënë vetëm 4.2% e buxhetit, dhe pse ky sektor është burimi kryesor i të ardhurave familjare të mbi 35% të popullsisë të kësaj bashkie. Kështu nuk janë parashikuar investime për rrugë, kanale, vadice dhe pastrimin atyre ekzistente, nuk është parashikuar gjithashtu investim për prita, për mbrojtje nga përmbytjet dhe për rastet emergjente nga zjarri. Së katërt, në funksion të turizmit është parashikuar të lihen gati 2 fishi i financimit që ishte vendosur për sektorin e bujqësisë. Kjo do të ishte për të lavdëruar nëse këto para do të përdoreshin për të investuar apo promovuar vlerat artistike, historike apo kulinare të zonës tonë. Por ne kemi parë se në të gjithë këto vite, ky buxhet është përdoruar duke paguar këngëtar tallavaje, fonira dhe orkestra në paraqitje të pakuptimta vend dhe pa vend. Kjo gjë nuk siguron promovim të turizmit, por shpërdorim populist të parave të qytetarëve të Beratit. Berati ka nevojë për një buxhet i cili të reflektojë dhe të mbështesë sektor prioritar si turizmi dhe bujqësia, të zgjidhë problematikën e theksuar të infrastrukturës rrugore, qerdheve, kopshteve dhe shkolla. Por kështu siç është miratuar, lekët tuaja të dashur qytetar të Beratit shkojnë në xhepat e patronazhistëve politik. Për këtë arsye, Partia Demokratike dhe këshilltarët e saj votuan kundër këtij buxheti. Ju faleminderit.